unë do t'i dërgoj presidentit dekretin, ku për sëri do t'i propozoj dekretimin e general Sandër Leshit, ministri Brëndshëm, me një letër apo relacion shpjegus të mirë argumentuar, bazuar në procedurë, të t'i japim presidentit mundësin që të krijoj bindjen e plot dhe të rifutemi në binarët e kushtetutës. Ky precedent nuk mund të krijohet dhe nuk do të krijohet. Se s'ka pse të krijohet. Unë do t'i çoj dekretin dhe do të presim 7 ditë. 7 ditë ka kushtetuta, nuk ka më shumë se 7 ditë. Ashtu siç e paralajmëroi Teinte në Real Story, Edi Rama dorëzoi këtë të premte në presidencë përsëri dekretin për emërimin e Sandër Leshit në postin e ministrit të brendshëm. Me një relacion të gjatë shoqërues ku evidentohet e gjithë karriera e general Leshit, Rama kërkon përsëri nga Meta dekretimin. Po përse është i bindur kryeministri se kreu i shtetit këtë radhë do të firmos? Nuk ka një çështje themelore, tani e thash pra, nëse presidenti, dhe unë nuk kam arsye të dyshoj që presidenti nuk ka një agjencë të fshehtë. Nuk kam arsye të dyshoj që presidenti është në një lojë politike. Presidenti s'ka arsye që të mos e dekretoj një person që i ka të gjitha atributet, që ka një pasërti të atill që edhe vetë opozita që e ka çiften e gojës plot me saçmet e zorëve të barkut, nuk arriti dot të hedhi një saçme të vetme. Kreu i qeverisë është ndalur dhe tek marrëdhënia e tij me presidentin e Republikës. Deri të shtunën kur bëri këtë, po themi, ekstravagancë antikushtetuese, presidenti ka qenë realisht një president i përmbajtur në fjalë, i braspeshuar në qëndrim. Unë se kam menduar që do qëmë atje një njëri që do jetë një kukull e Partisë Socialiste. Se të mos i Lirë Meta. Aja këtë më tepër e Partisë Socialiste dhe aja këtë më tepër i quajtur i Lirë Meta. Një tjetër pikë e debatit ishe dhe propozimi për kryetaren e kontrollit e lartë të shtetit, figurë të cilën Rama e vlerësoj, por... Emërimi i zonjës si kryetare e kontrollit e lartë të shtetit, mund vëri në një pikpyetje të madhe e curimit të reformës drejtësi, sepse bëhet fjalë për këshillin e emërimit drejtësi. Jam zero i gatshëm për sakrifikuar Sandër Leshin, jam zero i gatshëm për sakrifikuar reformën drejtësi. Nëse nuk sakrifikohet reforma drejtësi, Vitore Tusha është ka 100% mbështetjen time. Nuk dua kur ta mendoj që presidenti e ka përdorur Vitore Tushën për të shtyrë reformën drejtësi, sepse dhe reformën drejtësi nuk e do opozita, po presidenti si president besoj që nuk është kundër reformës drejtësi. Kryeministri u pyet dhe mbi rastin e Sajmir Tahirit dhe vendimin e gjykatës së Katanias. Prokuroria italiane kreu hetimet e veta deri në fund për Sajmir Tahirin, mbi bazën e atyre llogjeve të Kavajës që u sollën të Katanias në këtë rast, që u sollën këtu dhe u shitën si prova. Gjykata italiane i dha Sajmir Tahirit pafajsinë e plotë për atë llum kazani. Tani, si bie që ne, grupi parlamentar i Partisë Socialiste dhe unë, vepruam drejt që nuk lam të arrestohet një deputet për llumin e kazanit, apo vepruam gabim? Sepse gjykata italiane thot që ne vepruam drejt. Dorëheqja e Xhafait ishte një tjetër pikë e diskutimit, për të cilën kreu i qeverisë ripërsëriti qëndrimin e tij. Fatmir Xhafa ka e kreu detyrën e tij dhe sot Sandër Leshi do të bëj një hop tjetër cilësor në një punë ku traseja është shtruar, po ka nevojë për shumë më tepër dhe për shumë më shpejt.